Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë flesh informativ në ADYCNN. Një ditë pas ngjarjes ku mbeti i vrarë Elis Seroshkodoli, policia ka disa pista hetimi. Kjo për shkak të përfshirjes së tij në disa ngjarje kriminale brenda dhe jashtë vendit. Nga burime për ADYCNN pranë grupit hetimor, mësohet se në momentin kur është qelluar 36 vjeçari, 4 persona kanë qenë në lokal, pronari, viktima dhe 2 klientë. Një nga personat e marrë në pyetje ka deklaruar se viktima ka qenë vetëm në momentin kur është qelluar. Ndërkohë që personat e marrë në pyetje për ngjarjen kanë deklaruar se një mjet tip Benz gri është ndalur përpara lokalit dhe më pas një person ka qelluar ndaj 36 vjeçarit. Viktima ka marrë 14 plumba në trup nga 18 që janë gjetur në vendin e ngjarjes. Lokali ku ndodhi vrasja mësohet se nuk ka kamera sigurie, gjë e cila vështirëson më shumë punën për policinë. Efektivët kanë mbledhur kamera të tjera për të gjetur lëvizjet e automjetit, por makina me cilën u krye vrasja humb gjurmët në akse të pamonitoruara nga kamerat. Tre raste të reja janë konfirmuar në Elbasan me virusin e etheve të Nilit. A2 mëson se personat e infektuar janë nga Tregani, Ceriku dhe Papri të moshës 60, 84 dhe 73 vjeç. Të prekurit po ndiqen nga specialisti i SHP-s, ku deri tani gjendja e tyre shëndetësore paraqitet e qëndrueshme pa rrezik për jetën. Dy rastet e para në Elbasan u konfirmuan në fshatrat Gjergjan dhe Jagodin, aktualisht të dy të shëruar. Institucionet e shëndetit publik dhe ato vendore kanë marrë masa për dezinfektimet e zonave të prekura. Një muaj nga shpërsimi masave për mjekët, institucioni urdhërit të mjekut kërkon rishikimin e aktit normativ përmes një deklarate zyrtare, ata kërkojnë hartimin e një ligji të ri sipas standardeve europiane. Në të kundërt do të përballen me qeverinë në gjykatën kushtetuese. Mjekët do ta çojnë qeverinë në gjykatën kushtetuese për ligjin që ashpërsoi masat ndaj tyre. Asambleja kombëtare e urdhrit të mjekut ka vendosur të ankimojë çështjen nëse nuk ndryshohet akti normativ i miratuar një muaj më parë. Tre herë që ka ndryshuar ligji është bërë nga Parlamenti i Shqipërisë. Konsultime të shumta gjithmonë nuk është bërë kështu. Ky është ligji dhe zbatojmë. Rishikohet ky akt normativ dhe përfaqësuesit tan të jenë pjesë e konsultimeve për të bërë qoftë një ligj të ri për urdhrin e mjekëve të Shqipërisë në kuadrin e përshtatjes dhe për afrimin të legjislacionit ton me atë të Bashkimit Evropian. Në rast se kjo nuk arrihet, kjo asamble përgjithshme autorizon Këshillin Kombëtar dhe drejtuesit e tij ta dërgojnë këtë akt normativ në gjykatën kushtetuese. Ashpërsimi masave për punën e mjekëve erdhi pas skandalit të ndodhur në shërbimin onkologjik, ku disa mjek, infermier dhe drejtues të QSUT-s bënin tregtim me pacientët që vuanin nga sëmundjet e rënda. Menjëherë pas kësaj ngjarje, Ministria e Shëndetësisë hartoi një paketë propozimesh për ndryshimin e ligjit, i cili u bë pa u konsultuar me urdhrin e mjekut. Vetëm disa javë më vonë, më 1 gusht, qeveria miratoi aktin normativ, i cili ashpërsoi masa dhe penalitetet ndaj mjekëve. Kështu shefat e shërbimeve dhe mjekët në poste drejtuese, në spital apo në universitet, nuk mund të drejtojnë edhe klinika private. Ndëshkohet transferimi pacientëve nga shërbimi publik në atë privat, si dhe u përcaktuan orët e punës mes shtetit dhe privatit. Këto ndryshime nuk u pritën mirë nga mjekët, edhe pse publikisht nuk reaguan, tashmë betejën e tyre ligjore me qeverinë do ta bëjë institucioni urdhrit të mjekut. Në Shqipëri në vitet e fundit është bërë re një shtimi i numrit personave të prekur me SST, sipas ekspertëve kjo lidhet me sjelljet e rrezikshme seksuale, ndërkohë që të rinjt ende i drejtohen me ndroje farmacive për blerjen e kondom. Të rinjt në Shqipëri kanë ende ndroje të i drejtohen farmacive për të blerë prezervativa apo mjetet të tjera mbrojtëse për kryerjen e marrëdhënieve intime. Farmacistja Kleida Bliku thot se grup moshe që ka më shumë interes për këto produkte është 18 deri në 35 vjeç. Më pak për pjesën e kontraceptiveve mujor dhe më shumë për pjesën e përdorimit të kontraceptive të emergjensës. Kemi dhe persona të cilët akoma kanë ndroje për marrjen e të tilla produkteve duke qenë pak më të ndrojtur dhe duke thënë akoma që më duhet për një shokun apo shoqen time. Më së shumti janë djemt. Organizata Botërore e Shëndetit ngre alarmin për një rrezik më të shtuar të përhapjes së sëmundjeve seksualisht të transmetueshme për shkak të uljes së përdorimit të prezervativëve,
situatë e cila duket se është e njëjtë edhe në Shqipëri. Mjeku infeksionist Arjan Harxhi thotë se vihet re një trend në rritje i personave të prekur me sëmundje seksualisht të transmetueshme, sidomos në rastet me sifiliz, ndërkohë e paqartë është situata tek adoleshentët. Për sa i përket situatës në Shqipëri, do të thojë që edhe pse nuk kemi shifra zyrtare raportimesh në lidhje me surveancën e këtyre infeksioneve, përshtypje ime si një ekspert që merret me problematika të tilla është që këto janë në rritje. Konkretisht pra e mbështetur për shembull kjo me shifrat në rritje të këtyre 2-3 viteve të fundit të sifilizit që nuk e kishim parë herë të tjera në Shqipëri, pra janë me 10-10 raste të reja të raportuara me sifiliz. Mosha më e shpeshtë është ajo 20-30 vjeç dhe ka një trend në rritje, pra të uljes të moshës së të diagnozës. Një rritje të numrit të infektuarve me këto sëmundje është vënë re te burrat që kryejnë marrëdhënie seksuale me burrat. Qoftë OBSH-s, qoftë institucioneve tjera, e konsiderojnë grupin e meshkujve që bën seks me meshkuj si një grup risku për sa i përket infeksioneve seksualisht transmetueshme për arsye që lidhen me modelet e sjelljeve seksuale, për arsye që sillen që lidhen me aspekte biologjike të riskut më të madh të transmetimit të infeksioneve seksualisht transmetueshme. Sipas një raporti të Organizatës Botërore të Shëndetit, pothuajse 1/3 e adoleshentëve raportuan se nuk përdorin prezervativ apo pilula kontraceptive gjatë marrëdhënieve seksuale. Flukset e ndërtimit do të rriten edhe më tej, sidomos në kryeqytet, nisur nga lejet e lëshuara në 3 mujorin e 2 të vitit. Vetëm në Tiranë, në gjysmën e parë të vitit, janë dhënë 246 leje me një vlerë 23 miliard lek. Sipërfaqja e lejeve dhëna u difishua për ndërtesa e përbanim, por edhe ato jo rezidencial. Ndërtimet e reja në të gjithë Shqipërinë do të vijojnë edhe më tej bazuar në shtimin e sipërfaqeve të lejeve të dhëna, edhe në 3 mujorin e 2 të vitit. Instituti Statistikave bën të ditur se për periudhën prill-qershor janë 354 leje me një sipërfaqe totale 844.137 metra katror, një rritje me 29.4% krahasuar me të njëjtën periudhë një vit më parë. Janë ndërtesat për banim ato të cilat zënë edhe përqindjen më të lartë të lejeve me 70.7%, pjesën më të madhe të cilave e zënë ato me më shumë se 3 kate, ose dhe ndërtesat për komunitetet. Në ndërtesat jo rezidenciale të cilat zënë 18% të totalit, përfshihen lejet për hotelet, ndërtesat tregtare dhe industriale, por dhe zyrat. Leja ndonë edhe për punimet inxhinierike kryesisht e linjat e ujësjellësave. Ndalur sipas qarqeve, Tirana kryeson lejet e ndërtimit, por dhe sipërfaqeve. Sipërfaqet e lejeve për ndërtesat e reja arritën në 667.000 metra katror, një dyfishim krahasuar me periudhën prill-qershor 2023, pasuar më tej nga Durrësi, Vlora, Elbasani. Sipas Instat, vlera e ndërtimeve në vend arriti në 33.7 miliard lek nga 24.7 miliard lek në 3 mujorin e 2 të 2023-shit, ndërsa në gjysmën e parë të vitit, kjo vlerë e ndërtimeve arriti në 47.3 miliard lek, ndërsa sipërfaqja mbi 1.2 milion metra katror. Parashikimi nga tur operatorët në vend për një rritje të numrit të turistëve në Shqipëri duke se nuk është realizuar, rritja e çmimeve nga strukturat akomoduese, por edhe mungesa e turistit nga Kosova, ka ndikuar edhe në rënjen e numrit total të huajve përgjatë Bregdetit sipas shoqatave. Përballë kësaj situate, ata kërkojnë një zgjatje të sezonit turistik edhe për tej shtatorit. Çmimet e larta nga strukturat akomoduese, por dhe rënja e numrit të shqiptarëve nga Kosova që zgjedhin Bregdetin Adriatik apo jo, bën që numri i turistëve në kulmin e sezonit veror të rezultonte deri në 30% më pak sipas tur operatorëve. Mbas konstatimit që edhe unë vetëm për në teren, edhe nga kontakti që në pas me operatorët kryesisht me hotelierët, kanë konfirmuar që kanë pas një rënje të numrit turistëve krahasuar me tjetën periudhë të vitit kaluar. Rritje e çmimeve dhe mungesa e turistit të Kosovës. Instat raporton se shqiptarët e Kosovës zunë rreth 11.8% të nëndë qëndrimeve në muajnë qërëshor, nga 12.6% në të njëtën periudhë të një vitit më parë, ndërsa muaj korrik rezultoi edhe me një ngadalësim të shifrave. Duke qenë dhe fillimi, që të mënë qërëshori dhe që në kërë kanë oferta pak më të lira, kanë gjatë oferta më të lira në
vendet tjera, kryesisht në Greqi dhe në Bulgari. Përveç numrit, strukturat shqiptare u përballën edhe me një bumerang të çmimeve. Ngritën çmimet, por rezultuan me më shumë humbje. Më konfirmonin vetë hoteli që kishin krijuar grupe WhatsApp-i, ku rekomendon një hotel që trisit çmimet se si vjet ka i kërkesë madhe të tjera. Gjë që është e vërtetë, u bën pishman, i ulën pasaj, por impakti ishte. Por, e theksoj, që në fund të fundit nuk është numri turistëve që është kryesore, në që është më rëndësishmi. Pra, janë të ardhurat që nëse ne do arrim në fund të vitit, që opse ne dikur kemi pas një kosto mesatare që ka variuar këtë 25-50 euro për person në ditë, pasaj ka duke rritë 60 euro, sot jemi në Shqipëra 80-85 euro për person ditë një kosto mesatare. Për të rikuperuar humbjet, por dhe për të mirëpritur më shumë turist, shoqatat shqiptare kërkojnë zgjatjen e sezonit edhe për të shtatorit. Ne kemi diskutuar të shoqatat me anëtarët tonë, pra me subjektet akomoduese, me strukturat akomoduese, që t'japin oferta të mira gjatë muajtorit që dhomëse të zgjasin sezonin. Deri në Korrik, Shqipërinë vizituan mbi 6.3 milion turist. Synimi i Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për vitin 2024 është 14 milion të huaj, krahasuar me 10.1 milion në 2023-shin. Në fshatrat e Fierit, blegtori Hasan Xhaja mbashton gomarica me qëllim tregtimin e qumshtit të tyre. Fillimisht ishte vetë nevojtar për këtë produkt kurativ, ndërsa sot e ka kthyer në biznes, për cilin kërkon edhe subvencione nga qeveria. Zbritur në myze që shumë vite më parë, Hasan Xhaja nga Skrapari ka 15 vjet që merret me blegtori, por 10 vitet e fundit është fokusuar në mbashtrimin e gomaricave, pasi tregëton qumshtin e tyre. Hasani ka ngritur fermën e ti me gomarica në fshatin Vajkan në Fier. A i tregon se e nisi nga nevoja e ti. Para 10 vitesh kam kaluar një tip gripi, koltë mirë. Dikush me adresoj për shumë gomarica. U futa në treg, mora 2 gomarica. Gjasa e kohë, ndjeva qëtësi shpirtërore vjetë në smundja, dhe vazhdova përsa që të ashtoj biznesim dhe për të tjertë. Nga dy tashmë ka 25 krer gomarica, por vështirësi ka përgjetjen e tregut për qumshtin e tyre. A i thot se në dit merë nga to 4 litra qumësht. Klientët janë nga shumë vendet të Shqipërisë e kryesisht nga jugu, por nuk mungojnë as shtetasit nga Gjermania dhe Italia. Probleme është tregu, por nuk kemi shumë mirë. Ka edhe ka dhe s'ka. 60.000 lek. 6.000 lek të reja. Veç gomaricave ka edhe dele, por nga qeveria ka marrë subvencione vetëm për këto të fundit, dërsa gomaricat i mban me shpenzimet e veta. Jo, nuk ka marrë subvencionon. Në gomaricat i kanë të matrikuluara, por nuk ka marrë subvencion. Keni nga aplikua? Jo, nuk ka shfutur aplikimi fare. Qumshti gomaricës ndimon në kurimin e sëmundjeve si kolla e mirë apo edhe sëmundjeve të mushkërive, por së fundmi, po përdoret edhe për produktet kozmetike. Në forumin e sigurisë të organizuar në Prag, kryeministri Edi Rama foli ndër të tjera edhe për situatën në të cilën ndodhet Shqipëria, rajoni dhe objektivat e Ballkanit Perëndimor. Ne jemi europian dhe kjo nuk mund vendoset në Bruksel. Edhe sot do të ishim një vlerë e shtuar, theksoi kreu i qeverisë shqiptare. Për Shqipërinë është shumë e qartë. Ne jemi të rësisht pa asnjë rezervë. Duke qenë se ne të gjitha i bëjmë pa rezervë. Edhe kur skuam në drejtimin e gabuar gjatë tërë kohës e bëm pa rezerva. Këtë bëjmë. Ne at all good possible eurocrats. Nuk jemi eurokrat të mirë. Ne jemi europian, por jemi shqiptar. Pa rezerv duam të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Pa rezerv jemi harmonizuar 100% me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Pa asnjë rezerv jemi antar të NATO-s, e po kështu pa asnjë rezerv jemi kundër agresionit rus në Ukrainë. Ne jemi një vend. In general, it's very, very clear everywhere. Në përgjithësi, është shumë e qartë kudo të shkosh, nga taksisti deri tek gjithkënd tjetër, se
ku përkasem, ndërkohë që nuk vlen kjo për të gjithë rajonin. Populariteti i Vladimir Putinit në Shqipëri është nga 1 deri në 1.4%, ndërkohë që ka vende të tjera në rajon ku Vladimir Putin është më popullor se sa ku dëgjojmë Joe Biden apo Kamala Harris. Çështja është si all this neighborhood ta sjellim gjithë këtë klub together, si ta bëjmë bashkë këtë rajon, ta mbajmë të bashkuar dhe ta integrojmë plotësisht në bashkimin evropian, që në kupton ta integrosh plotësisht në plerat e parimet evropiane, por po kështu edhe me bashkimin evropian, dhe sigurisht way of looking at në mënyrën euroatlantike të të parit të marrëdhënieve me jashtë. Kjo nuk një shpërtim është dëgjuar pas mesnatë në Leposavić, ngjarja tashmë është regjistruar në policinë e Kosovës, ndërsa dyshohet se një mjet shpërthyes është hedhur pranë objektit të ish komunës ilegale në Leposavić. Kështu kanë konfirmuar edhe nga policia e Kosovës, nuk raportohet për lëndime, ndërsa hetimet për rastin janë duke vazhduar nga njësitë kompetente policore, ka bërë të ditur policia e Kosovës. Ky shpërthim ndodhi pasi policia e Kosovës ndërmori një aksion që zgjati për disa orë kundër institucioneve paralele që përfundoi me ndërprerjen e aktiviteteve ilegale dhe mbylljen e 5 objekteve të komunave ilegale në veri të Kosovës. Franca është mikja më besnike e Serbisë dhe unë jam miku personal i saj. Kështu është shprehur presidenti i Francës Emmanuel Macron në përfundim të vizitës së tij dyditore në Beograd. Macron lavdëroi leadershipin e Aleksandr Vučić dhe premtoi më shumë investime në nivelin strategjik. Franca është mikja më besnike e Serbisë. Është kjo fraza e shprehur nga presidenti i Francës Emmanuel Macron, në krah të cilit qëndronte presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić. Macron lavdëroi Beogradin e curinë e saj ekonomike dhe të ardhmen europiane, duke mos pasur asnjë ekuivok nga e kaluara historike mes Parisit dhe Beogradit. Në përfundim të vizitës dyditore në Serbi, shefi Elizese etiketoi veten e tij si mik personal i Serbisë. Faleminderit për të vizitë. Franca është mikë e Serbisë dhe unë personalisht jam mikë i Serbisë. Kemi bisedime në nivel strategjik në të gjithë sektorët, ekonomik dhe kulturor. Mendoj se kemi mundu të përmisojmë marrëdhënet midis Francës dhe Serbisë dhe dijeni se Franca është mikë besnik i Serbisë. I pranishëm në ceremoninë e zbulimit të plakës në aeroportin Nikola Tesla, Macron përgëzoi Beogradin për faktin se ka zgjetur një konsorcium francez për përfundimin me sukses të punimeve në aeroportin e ri të Beogradit. Nga ana e tij, presidenti i Serbisë falenderoi Emmanuel Macron për investimet ekonomike në Serbi. Ne nuk mund ta kishim bërë këtë investim pa ndihmën e Francës, i falenderojmë pafund për këtë. Ky është një lajm i madh për qytetarët tanë. Edhe njëherë, president, i dashur mik, faleminderit pa fund për këtë vizit. Faleminderit për besimin që i keni treguar Serbisë dhe mikpritjes dhe nderin që i keni bërë vendit tonë të vogël. Serbia finalizoi marrëveshjen për blerjen e 12 avionëve të sofistikuar luftarak Rafale me Francën. Kjo është marrëveshja më e madhe për armët e Serbisë që kur u nda me Malin e Zi në vitin 2006 dhe shënoi një shkëputje nga aleati dhe furnizuesi kryesor me armatime, Rusia. Thank you.